Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mjekët e mbajnë sekret të recetet e lashte që parandalon viruset, të cilën duhet ta keni me patjetër në shtëpinë tuaj. Grapefruit është një frut që rekomandohet për ata njerëz që nuk kanë oreks. Nëse hani këtë përbërës 20 minuta para çdo vakti, ky frut do i shtojë oreksin, si do të keni tretje edhe më të mirë. Lëngu dhe frutat në vetvete kanë një efekt të dobishëm në traktin gastrointestinal dhe ndihmojnë për trajtimin e sëmundjeve të tretjes. Përveç lëngut, lëvorja dhe gjethet janë zakonisht të dobishme dhe si një ilaç i shkëlqyer për lukthin dhe dhimbjen e barkut. Bluajeni mirë kokrën, pastaj lërini të thahet dhe merrni një lugë çaj në ditë, duke e përtypur ngadalë me kujdes. Vitaminat që përmban në vetvete grapefruit i ndihmojnë kundër sëmundjeve kardiovaskulare. Rekomandohet që këtë frut ta konsumoni të paktën një herë në ditë. Substanca që përmban ky frut ul kolesterolin në gjak. Për të parandaluar sëmundjet e zemrës, rekomandohet që të konsumoni këtë frut në mëngjes disa herë në javë. Farat e grapefruit dhe lëvoshgat janë të ndryshme nga agrumet e tjera, sepse ato përmbajnë një lëngë të veçantë. Ky lëngë, së bashku me vajrat esencial, është antibiotiku më i mirë natyror. Ato na shpëtojnë nga qindra parazite dhe mikrofibra patogjene, dhe më rëndësishmja nga sëmundjet e grëpullave të zorrëve. Pregatitja bëhet duke ndarë farat nga lëvorja, ndërkohë që lëvorët i coptoni imë. Vendosini të gjitha në kavanoz dhe derni rakis sipër saj. Lejeni të qëndrojë ashtu për 10 ditë, të qëndrojë në temperaturë të dhomës, dhe sidomos të qëndrojë larg diellit. Kjo përbërje duhet të konsumohet 2 herë në ditë para çdo vakti. Shija është jashtëzakonisht e mirë. Këtë ilaç natyral mund ta konsumojnë edhe fëmijët, por si fillim ata duhet ta hollojnë me ujë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen edhe miqtë e tu. Grapefruit është një frut me veti të panumërta të dobishme për trupin tuaj. Një gotë me lëngun e grapefruitit do të sjellë përveç vitaminave C, kaliumin, likopenin, kalciumin, sheqerin dhe fosforin. Studimet zbulojnë se kimikatet bimore brenda tij do të ndihmojnë në mbrojtjen nga kanceri dhe sëmundjet e zemrës. Do të ndihmojnë metabolizmin dhe rregullimin e nivelit të insulinës, do të luftojë lodhjen, ethet, kapsllëkun, aciditetin e tepërt dhe shumë më tepër. Por cilat janë përfitimet e saj? Ai ul ndjeshëm oreksin. Edhe era e saj do të jetë në gjendje të zvogëlojë ndjenjen e urisë. Sasitë e lashta të fibrave brenda tij ju lejojnë të plotësoni urinë. Është një aleat i vlefshëm kundër gripit, ndihmon uljen e aciditetit në trup. Naringin, që jep grefuti shijen e tij të hidhur, është një antioksidant i fuqishëm. Është antiviral, antibakterial, antikancerogen dhe antiinflamator. Ndihmon kundër kapsllëkut. Lëngu i grefrutit në mëngjes është një ilaç i shkëlqyeshëm për të kontrolluar kapsllëkun. Stimulon zorrën e trashë duke nxitur lëvizjen e zorrëve. Grapefruit mund të lehtësojë fryrjen dhe dhimbjet e stomakut. Ethet. Lëngu i këtij fruti dhe tuli ndihmojnë në rikuperimin nga ethet, forcon sistemin imunitar në përgjithësi. Kombinuar me ujë, lëngu i grapefruit mund të luftojë entjen dhe të ruajë hidratimin për një kohë më të gjatë. Ky përfitim është për shkak të përmbajtjes së lartë të vitaminës C. Ky është një ilaç i shkëlqyer kundër lodhjes. Grapefruit dhe lëngu i limonit mund të jetë një ilaç për rritjen e shpejtë të niveleve të energjisë. Pagjumësia. Një gotë me lëngë grapefruit para se të shkoni për të fjetur, do të jetë në gjendje të nxisë gjumin e shëndetshëm dhe të lehtësojë simptomat e bezdishme dhe pasojat e pagjumësisë. Diabeti. Konsumimi i grapefruit ndihmon uljen e nivelit të nisështes në trup, rregullimin e rrjedhjes së sheqerit në trup dhe menaxhimin e efekteve të sëmundjeve. Kjo falë flavonoideve që gjenden brenda ti. Sëmundjet kardiovaskulare. Grapefruit lejon trupin e njeriu të rregulloj kolesterolin, që do të thotë se minimizon rrezikun e sëmundjeve të ndryshme kardiovaskulare, të shkaktuar nga problemet e kolesterolit. Parandalon kancerin. Tuli dhe fibrat e grapefruit do të ndihmojnë në lëvizjen e zorrëve, duke zvogëluar shanset për zhvillim të kancerit të zorrës së trashë.
Marja e grapefruit gjithashtu do të zvogëlojë rrezikun e zhvillimit të kancerit, sidomos të kancerit të prostatës. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë tu. Grapefruit është një frut i shëndetshëm, tropikal, me shije të hidhur, e cila sjell një varg të përfitimeve për shëndetin e njeriu. Është i mbushur me vitaminë C, ndihmon në luftën kundër ftohjes dhe sëmundjeve të zemrës, e përshpejton metabolizmin. Megjithatë, ky frut ka edhe disa rreziqe. Grapefruit përmban antioksidantë të cilën ndihmojnë në shërimin e lëkurës së dëmtuar dhe në luftën kundër rrullave. Ai gjithashtu përmban përbërës të cilat sipas studimeve tregojnë se ngadalësojnë procesin e plakjes. Në qoftë se lëkura e trashë në thembra ose në duar, e mbuloni me feta të grapefruit të paktën 10 minuta, lëkura juaj do të bëhet e butë. Nëse dëshironi të përmirësoni pamjen e lëkurës, një herë në javë bëni maskë me grapefruit, për të cilën do ju duhet një lugë e madhe me mjaltë, një filxhan bollgur dhe lëngun e gjysmë grapefruiti. Vetitë kimike të grapefruitit e ulin nivelin e insulinës në gjak, e përshpejtojnë metabolizmin dhe përshpejtojnë humbjen e peshës. Specialistët e shëndetit të ushqyerjes dhe humbjes të peshës të rekomandojnë të pini një gotë me lëng grapefruiti për të reduktuar oreksin. Grapefruit ka gjithashtu veti antiseptike, ndërsa bloku i vitaminave dhe mineraleve në grapefruit i ushqen qelizat e lëkurës, i ngushtojnë poret dhe i lirojnë lëkurën nga yndyra e tepërt. Nëse keni probleme me lëkurën e yndyrshme, atëherë kërkoni produktet që përmbajnë grapefruit. Konsumimi i këtij fruti është i dobishëm edhe për parandalimin e zhvillimit të sëmundjeve kardiovaskulare. Shkencëtarët nga Izraeli kryen një studim në 57 meshkuj dhe femra me sëmundje të zemrës, organizmit të cilve nuk ishte reaguar nda ilaçeve për ulljen e kolesterolit. Përmes konsumimit të grapefruit, ata ishin në gjendje të rregullonin kolesterolin, si dhe të ulin nivelin e yndyrës dhe trigliceridëve. Pavarësisht nga kjo, ekzistojnë situata të cilat nuk guxoni të hani grapefruit. Në bashkëveprim me medikamentet të caktuara, grapefruit mund të ndryjë në funksionin e mëlçisë. Grapefruit përmban kimikate që rrisin efektin e ilaçeve. Pirja një tablete me një gotën lëng grapefruit është e barabartë me marrjen e 5 tabletave me ujë. Grapefruit ose lëngu i grapefruit mund të shkaktojë reaksione edhe në qoftë se konsumohet gjysmora përpara se të keni pirë ilaçe. Grapefruit gjithashtu rrit nivelin e oksalatit në kalcium, i cili mund të shkaktojë formimin e gurve në veshka. Prandaj nëse merrni ilaçe të caktuara, bëni mirë që të konsultoheni me mjekun tuaj përpara se të përdorni këtë frut të shëndetshëm. Grapefruita ndryshojnë në ngjyrë nga e bardha ose e verdha në fruta me ngjyrë të kuqe. Ato mund të ndryshojnë në shije nga aciditeti dhe madje edhe të hidhur dhe të ëmbël dhe me sheqer. Këto fruta mbështesin lëkurën e pastër dhe të shëndetshme, mund të ndihmojnë në uljen e rrezikut për shumë sëmundje dhe gjendje që mund të ndihmojnë edhe në humbjen e peshës si pjesë e një diete të shëndetshme. Lëngjet e levoret ofrojnë përfitime të ushqyese. Grapefruit është i ulët në kalori, por jo në ushqyes. Ai është një purim i shkëlqyer i vitaminës A dhe vitaminës C. Shkolla mjekësore Harvardi thotë se grapefruit ka një indeks glikemik. Kjo siguron që nuk ndikon dukshëm nivelin e sheqerit në gjak dhe të insulinës. Shumë studime kanë sugjeruar se rritja e konsumimit të ushqimeve bimore si grapefruit zvogëlon rrezikun e obezitetit, diabetit dhe sëmundjeve të zemrës. Gjithashtu thuhet se promovon një çerë të shëndetshme, energji të shtuar dhe peshën më të ulët. Disa njerëz pretendojnë se grapefruit është i mrekullueshëm për humbjen e peshës. Megjithatë, kjo është e dokumentuar nga studimet e fundit. Me këtë në mendje, këto studime tregojnë se grapefruit ka treguar përmirësim të tensionit të gjakut dhe në nivelin e lipideve. Presioni i gjakut dhe niveli i lipideve janë të lidhura me obezitetin, dhe studimet e mëtejshme mund të tregojnë përfitimet afatgjata për kontrollin e peshës dhe parandalimin e obezitetit. Sipas Shoqatës Amerikane të Zemrës, ngrënia sasive të larta të flavonoideve mund të ulin rrezikun e goditjes isemike. Flavonoidet janë komponentet të gjendur në agrume, si portokalli dhe grapefruit. Rreziku i goditjes isemike ishte 19% i ulët për ata që konsumonin sasi më të larta të agrumes,
se sa ata që nuk e konsumonin fare këtë agrum. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.